Një ditë para seancës për demarkacionin, kryeministri Ramush Haradinaj në orët e mëngjesit ka zhvilluar takim me presidentin Hashim Thaçi. Don se pas takimit, asnjëri institucion nuk ka lëshuar komunikat për media për takimin. Megjithatë, bëhet e ditur se është biseduar për mundësitë e ratifikimit të marrëveshjes. Koalicioni qeverisës vlerëson se nesër është dita më e rëndësishme e punës së kuvendit në këtë legjislaturë. Prandaj u bën thirrje deputetëve që të jenë të pranishëm për votimin e demarkacionit. Është diskutuar nga gjithë liderët politik dhe është arritur që të sigurohet do të thotë një mbështetje për një numër caktuar prej 80 votave. Nuk dua të besoj që nesër do të kemi të papritura, sepse vërtet është e rëndë nëse nesër ftohet seanca dhe ne nuk arrim që të sigurojmë të 10 votëshin e kërkuar. Prandaj nuk dua asesi që të kthehem në atë dhe të them që të ketë një rast të ripërsëritur ashtu siç kemi pasur seanca gjatë do të thotë muajve të kaluara, kur ne kemi ardhur në seancë dhe nuk kemi arritur që t'i sigurojmë të 10 vota. Duat mendoj që e martja do t'jetë datë për mbyllëse e marveshjes. Thirjeve të pushtetit për ratifikimin e marveshjes për shënimin e kufirit me malin e zi, i është bashkuar LDK-ja me 27 deputetet e saj. Po qëndrimi LDK-së tani është mëse i ditur, ne kemi pas disa kërkesa, kemi pranu edhe kërkesën e qeverisë këtë rast që të përfshihet edhe raporti bulliqet, është pranuar si raport orientues. E jona është që të mos bllokojmë rrugë, votat e LDK-së janë pro demarkacionit, mendon që këtë çështje duhet votohet dhe të heket nga tavolinat e qytetarëve të Kosovës, e qeverisë, e institucionet dhe të vazhdohet tutje me probleme ose me sfida tjera që e presin Kosovës. Por LDK-ja e paralajmëron koalicionin qeverisë se nuk do ta votoj demarkacionin nëse është bërë ndonjë kompromis në dëm të shtetit me listën serbe. Është shumë e vërtetë, domethënë ne nuk mendojmë që dikush duhet bëjë ndonjë kompromis në dëm të Kosovës ose të shkelet kushtetuta apo ndonjë ligj i Kosovës. Ne mendojmë që ky demarkacion duhet të kalojë ashtu si i tillë si jemi pajtuar. LDK-ja ka kërkuar që në seancën e nesërme, e cila do të filloj në orën 16, të ketë debat para se marveshja të dalë për votim. Por deputetja e PDK-s Blerta Deliu thotë se debati për demarkacionin është terur pasi për këtë marveshje është folur 3 vjet radhazi. Të do t'a vendosin shefat e grupeve parlamentare, do të përcaktohen nëse nesër do të ketë debat ose jo. Debati ka tashme 3 vite që është duke u zhvilluar lidhur me marrëveshjen e kufirit ndërmjet Kosovës dhe Malit Zi. Mirë po nëse do të ketë një dakordim të shefave të grupeve parlamentare që të mos ketë debat, atëherë kjo do t'a përshpejton procesin e votimit. Monitoruesi i punës së kuvendit nga Instituti Demokratik i Kosovës, Albert Krasniqi, thotë se deputetet me shumicë votash mund të shmangin debatin për demarkacionin. Si pas ti, debati eventual mund të shty votimin deri pas nesër. Po, kjo mund të vazhdoj deri sa të shterën diskutimet e deputetve dhe kështu seanca tjetë më gjatë se sa vetëm koha cilën është planifiku për ditën e nesër. Po, për deri sa është vendosë të martën, pas një kohë gjatë ku kishtë një pauzë prej kur është bërë tentimi parë për ta ratifiku këtë marveshe, bëse që partit politike kanë qenë të vëmendshme, si do mas ato në pushtet, për të siguru votat e shumicës deputetve pra 8 vjetë atë sa kërkohen. Koalicioni qeverisës është duke llogaritur në deputetin e komunitetit Goran, Adem Hoxha, por deputeti i PDK-s Nait Hasani, i cili me herët ka qenë kundër demarkacionit, sot në një bashkëbisedim me gazetarët larg kamerave ka thënë se nesër në seancë do të kërkojë që demarkacioni të votohet në mënyrë të fshehtë. Monitoruesi i punës së kuvendit Albert Krasniqi thotë se rregulloria e kuvendit e parasheh votimin e fshehur nëse për këtë vendosin deputetet. Mund të jetë edhe një votim i fshehur, por edhe për këtë formë të votimit duhet të pajtohen shumica deputetëve të cilët janë të pranishëm dhe që votojnë në votim, dhe pastaj kërkon 80 vota minimum të deputetëve në mënyrë që kjo marrëveshje të ratifikohet. Marrëveshja ndërkombëtare ratifikohen vetëm me një lexim, pra nuk janë dy leximë dhe në momentin që miratohet atëherë hyn në fuqi, do të shkojë te presidenti për në shkrim dhe shpallet në gazetën zyrtare. Por, si pas informacioneve të siguruara nga takimet tona me zyrtarët e koalicionit,
Disponimi i tyre nuk është që marveshja të hidhet në votim të fsheht, nga frika se ndonjëri nga deputetet brenda koalicionit mund të votoj kundër marveshjes. Marveshja për demarkacionin me Malin e Zi është nënshkruar në Vjenë me 26 gusht të vitit 2015, por nuk ka arritur të ratifikohet për shkak të mospajtimeve politike midis taboreve pozit-opozit.